السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براتانية من نمسيمن كاتن بديت تكشرونيا يا براتكشرونيا يا مسيمن ما بار براتكشرونيا مشونيا نون براتجيس في قوام براتانية من تكشرونيا يا شكوني شكوني يا إيكا ديبيكا ندر شكوني كيانش يا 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 كريتيان يا يا براتانية نه واجدويم Këtë në kemi Je Ji Ju Je Edhe kjo është Je Këtë në kemi Si rëzën këto Ej Ej Ejën edhe je Vete në gjatë Ej Pastaj këto Të shkoj më nga dalë që ta kuptoni pak më mirë Këto si rëzohet Hajde Jedë Jedë Pra kemi thënë dëja kërë ka sukunin, bët ishtohet një ë në shqipte me vogël. Jedë, jedë. Pastaj, je, si, ru. Je, zi, ru. Pastaj, bëja shkon të poshtë. Bi, ze, je, din. Bi, ze, din. Pastaj, këtë në kemi, zu, jene. Shkoni të shtitin që kemi mësu. Zoj jene, duhet me shingu jene. Zoj jene, pastaj, thede, jen. Thede, jen. Pastaj, edhe, rieten. Edhe, rieten. Edhe fundit për shpjegimin e sëmtëm. Ju rat du. Pra kemi me shingu, shonjën dë. Ju reddu, jo me thonë ju reddu, sëse reja kemi thonë a, lezohet kur tjetë me e. Ju reddu, ju reddu. Pra duhet me lezu këtë kompletë.